Unë filloj të... Kjo është Suzana Spahiu, prej 15 vjetësh ajo vuan nga astma. Gjithçka ka nisur nga alergjia, që më pas i kaloi në sëmundje kronike. Filloj si formë rrufeje, sy të lotoni, rrufa, kolla. Dy vite më pas, pasi rrufa vazhdoi lotë syve, kolla, isha aq keq, sa u shtoni në spital çdo ditë, tamam u bëra astmatike. Shumë keq kam qenë. Urgjent u shosha në spital, me barel, aq keq kam qenë. Hazma mirë, thënë që kur të zënë hazma, të mërzitet jeta. Muajnë mars, pridh, maj, së do mos, edhe më kapta hazma edhe më tepër. Më e vështirë se hazma s'ka ku të shkoj. Për mikin alergologe Mira Gjigja, rastet e diagnostikuara me astmë rriten çdo vit. Si pasaj, nuk duhen nënvlerësuar shenjat që çojnë alergji, që shpeshherë ngatërrohen me simptomat e gripit. Një astmë mund të fillojë me një koll të fortë, të thatë, mund të fillojë me një vështirësi në frymarrje, pra karakteristikë e astmës bronkiale janë krizat, që është kriza e marrjes së frymës, pra vështirësia në frymarrje, e cila mund të jetë akute e menjëhershme, por mund të jetë edhe një vështirësi që vjen në mënyrë graduale. Shtrëngimi në gjoks, pra ndjenja e shtrëngimit në gjoks, pamundësia për të marrë dhe për të nxjerrë ajrin, dhe ndjenja e zhurmës apo e fishkëllimave në gjoks që vjen si pasojë ngushtimit të këtyre rrugëve bronkiale. Shqiptarët, sipas alergologës, e nënvlerësojnë sëmundjen e astmës, duke mos e mbajtur nën kontroll. Pasi është vendosur diagnoza, neglizhohet mjekimi i saj, nuk merret mjekimi ose refuzohet mjekimi, ose kur nuk merret ai mjekim që rekomandohet nga mjeku, po merr mjekime të tjera, ose kur nuk merret sasia e duhur e medikamenteve që nevojiten, apo koha në cilën duhet mi marrë. Ulet shumë produktiviteti në punë apo në shkollë, rëndohet shumë jeta, cilësia e jetës dhe mirëqenia e personit. Gjithashtu, kur ajo bëhet në forma të rënda, atëherë krijohet dhe pacienti nuk bëhet i zoti për të qenë i afër, pra nuk është i afër për të kryer detyrat e veta, jo më të ndihmojë dhe familjen. Pra bëhet invalid. Në Shqipëri 3% e popullsisë janë të sëmurë me astmë dhe 4% e fëmijëve vuajnë po këtë sëmundje. Prevalenca e astmës në vendin tonë po rritet me 5% çdo vit.